Kanagjegji është një ndër traditat më të vjetra në Kosovë. Dhe ne sot në fakt kemi ardhur në qytetin e Gjakovës për të parë më nga afër një kanagjegj. Çfarë është kanagjegji, çfarë do të thotë tradita rite të kaluara në fakt ndër vite dhe ndryshimet që ka pasur kanagjegji, do t'i zbulojmë me informacionin që do t'na japë sot profesori Muhamet Rrugova. Gjithashtu impresione të ndryshme do të marrim gjatë këtij kanagjegji. Një gjë duhet të theksojmë patjetër, në një kanagjegj ka vetëm femra, vetëm vajzat të cilat janë të përkushtuara totalisht pas lukut, të përkushtuara në veshje dhe në lukun e tyre nga flokët edhe në make-up. Do t'i ndiqni larmishmëri fustanesh dhe bukurinë nga më të ndryshme nga Gjakova. Kanagjegji konsiderohet si një ndër traditat më të vjetra në Kosovë që ende ruhet edhe në ditët e sotme. Do është ajo merite të plota, ashtu siç është manifestuar dikur, por duke futur edhe element të modernes. Në kanagjegjin e Erlinda Kusarit, vajzës nga Gjakova, shohim një përgatitje në një sallë të madhe dasmash, të arreduar në mënyrë moderne, ku vetë ajo ka zgjedhur një dekor mes të kuqes dhe të bardhës. Të pranishmet janë të përkushtuara të gjitha paspamjes së tyre, fustan të mëdhenj, të gjatë, me xhiza dhe shkëlqim. Por çfarë do të thotë kanagjegj? Cilat janë rritjet që ndiqen dhe a është zbehur me kohën kjo traditë e vjetër kosovare? Për më tepër informacione, sot do të na japi të gjitha kuriozitetet profesori ynë Muhamet Rrugova. Përshëndetje. Përshëndetje. Fjala kanagjegj ka mbetur për shkak të kënës që është e vënë nusës ose që po përgatiteti tani për martesë. Vajzat e reja zakonisht kur përgatiteshin për martesë, ishte e pa imagjinueshme që të mos zbukurohet. Se kjo ka qenë pjesë e jetës së tyre. E zbukurimi dihet se ka qenë një element shumë i rëndësishëm për jetën e njeriut, e mënyrë të veçantë për nuset, për vajzat e reja, të cilat do të shkonin në një shtëpi të re, me një familje krejt re, me një rreth krejt të ri, dhe është momenti më i bukur i jetës kur dy të rit martohen dhe krijojnë një familje të re, një jetë të re dhe shkëputen prej jetës së përpashme. Profesor, përse një jetë kanagjegji si gëzim edhe vaj? Ndodhin të dyja ritualet në të njëjtën ceremoni që ndodh tek familja ose tek festa e vajzave. A ka ndonjë domethënie kjo? Po. Kjo e ka domethënien e vet. Atë nat kur vihet kana, bëhet ceremoni. Ftoheshin të gjitha shoqet e vajzës, me të cilat kishte kalu tërë fëmirin edhe rinin e saj me to, me gjitha të lojra, me gjitha të elementet të cilat i ka kaluar me to. Dhe tashtë është faza e shkëputjes për jetës së lirë, jetës vajzërore, dhe dhe të marrë një status tjetër, bëhet nuse, dhe dhe të shkojnë në shtëpin e burrit. Tani organizohen kanagjegje dhe i thonë kanagjegje, që organizohet, domethënë, nga familja e vajzës, para martesës. Por në këtë rast, këtu kanagjegje nuk bëhen më nëpër shtëpie apo në dhomat veçanta të shtëpisë, po bëhen nëpër lokale publike, nëpër siç është rastet e tilla, dhe aty ftohen e gra, vetëm gra, të moshave të ndryshme, prej atyre që janë më të reja deri ato që janë më të vjetra, edhe plakat 70, 80 apo më tepër, më moshuara, të gjithat ftohen për me marë pjesë në kanagjegj, dhe tani në këtë kanagjegj vjen nusja pak a shumë e zbukuruar me grimet e sotme të cilat i bojnë, po ajo vjen e gatshme pa kan, nuk ka më kan, është heq kara prej përdrymit, dhe është muzika, një muzikë komplet tjetër me orkestrë që përcillet, me orkestrë ose me elementet e tjera të muzikës, një muzikë bashkohore, një muzikë mund tjetë edhe popullore, apo mikse e përzier me muzikë të letë, por që nuk ka asgjë të përbashkët nga tradita e së kaluarës. Mes emocioneve që po përjeton kanagjegj, ajo gjen një moment për të na thënë dy fjalë dhe pyetja e parë që na lind është nëse Erlinda zgjodhi vetë të bëj kanagjegj apo ishte më tepër e ndikuar nga prindrit. Çdo të thotë për të trashëgojë traditën e një vendi dhe pse ajo zgjodhi të vesh dallama. Pim Roman, mirë se keni ardhur. Unë kam vendosur me bo kanagjegj për shkak se ne këtu në Kosovë ose në Gjakovë e kemi traditë. Them të drejtë, më shumë kanë insistu prindit e mi. Kjo është veshje tradicionale,
quhet dallom, është punim dore, është punim prej ore, e gjitha është punune me ore. Vërzakonisht kanagjeshët bëhen vetëm me zonjusha dhe me zonja, dhe e tingushët dhe shëshria.